Prokurori shtetit Mark Zvërleski ka thënë se në ditë në vim pritë që të merit të ndonjë hapë ligjore dyshimeve të ngritur angales në mëja për përshirën e kryeministrit Nikola Grueski në shqitjën e bankës së Macedonis. Nuk e disë aksirë se që fanë do të nërmanin prokurorët që janë duke e tuar rastin, por shpresoj se sotu së nesër do të ketë informacione se që do të vendoset për këtë rast të dyshuar kriminal, ka thënë Zvërleski. Në lidi me shqitjën kontravese të bankës së Zotin Serbjovica Stefanović i njohur si Nini. Parti opozitare Maqedonas së pretendon se biseda telefonike dëshmon se kryeministri negocion me personin duke përmendur shifrën për 1.5 milion euro për shitjen e Bankës së Maqedonisë.